Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot për ju kam sjellë recetën e përgatitjes së tullumbave, një ëmbëlsirë tradicionale, por me shije shumë të mirë. Në këtë video do t'ju shpjegoj me detaje së pari përgatitjen e sherbetit për tullumbat. Gjithashtu në video do të shikoni edhe procesin e përgatitjes së brumit për tullumba. Një pikë tjetër e rëndësishme që do të shikoni në video është edhe procesi i skuqjes së tullumbave në vaj. Në këtë video recetën ua kam sjellë të detajuar në mënyrë që kushdo që t'i provoj të mos dështoj. Për një gjë jam e sigurt që nëse e ndiqni këtë recetë me detaje edhe me përpikmëri në video, në fund fare tullumbat do t'ju dalin shumë të mira. Siç u thash, në fillim do të përgatisim sherbetin. Sherbeti për tullumbat duhet që të jetë i trash. Pasi nëse sherbeti nuk është i mirë, atëherë tullumbat nuk ju dalin të mira në fund. Për përgatitjen e sherbetit, unë kam përdorur 2 gota sheqer edhe 2 gota me ujë. Gota që unë kam përdorur është gotë 250 ml. Pra gjithmonë masën e sheqerit dhe masën e ujit do ta përdorni 1 me 1. Nëse përdorni 1 kg sheqer, do të përdorni 1 litër ujë. E hedhim sheqerin dhe ujin në tenxhere dhe i trazojmë mirë së bashku derisa të fillojë sheqeri që të tretet. Tenxheren e vendosim në zjarr mesatar dhe gjatë kohës që sheqeri fillon të tretet, në tenxhere do të shtojmë gjithashtu edhe lëng limoni. Edhe më pas sherbetin e lëm që të zjej në zjarr mesatar për të paktën 15 minuta, ose derisa të shikoni që sherbeti do të fillojë të trashet. Dhe nëse sherbeti është trashur mjaftueshëm, e heqim nga zjarri dhe e lëm që të ftohet. Mos e lini që të trashet më shumë, pasi gjatë kohës që sherbeti ftohet do të trashet akoma dhe më tej. Në momentin që shikoni që sherbeti është ftohur komplet, tani do të nisim me procesin e përgatitjes së tullumbave. Për brumin e tullumbave, unë nuk kam përdorur gjalp, ashtu siç përdoret zakonisht në recetën për përgatitjen e tullumbave, por kam përdorur vaj, dhe më besoni që receta nuk ka ndonjë dallim nga receta që ka gjalp brenda. Ju ndash përdorni gjalp, ndash përdorni vaj, si të keni dëshirë. Unë kam përdorur vaj ulliri, por nëse doni mund të përdorni vaj gjelle. Në një tenxhere do të hedhim 1 gotë me vaj. Gjithashtu në tenxhere do të shtojmë edhe 2 gota me ujë të ftohtë. Përdorni të njëjtën gotë si për vajin, ashtu edhe për ujin. Gota që unë kam përdorur në këtë rast është gotë 180 ml. E vendosim tenxhere në zjarr mesatar dhe e lëm që të marrë val. Në momentin që shikoni që vaji dhe uji kanë filluar që të marrin val, në këtë pikë e fikim zjarrin dhe do shtoni 2 gota me miell. Do përdorim të njëjtën gotë që përdorëm për vajin dhe për ujin. E shtojmë miellin dhe menjëherë me anë të një luge druri fillojmë të punojmë brumin, siç e shikoni edhe në video. Do ta mbledhim miellin mirë dhe do të filloni që të shtypni kokrizat e miellit duke e punuar brumin vazhdimisht, derisa të shikoni që brumi në fund fare është bërë një masë homogjene dhe nuk ka më kokriza mielli. E kontrolloni mirë nëse ka ngelur ndonjë kokriz mielli e patretur, dhe më pas e largoni nga zjarri dhe e lëm brumin që të ftohet. Pasi kanë kaluar rreth 10 minuta që brumin e kemi lënë që të ftohet, tani do të shtojmë vezët tek brumi. Në total për këtë recetë unë kam përdorur 4 kokra vezë. Vezët do t'i hedhim një nga një. Pra do hedhim një vezë, do ta punojmë brumin dhe më pas do shtojmë vezët e tjera. E shtojmë vezën e parë dhe më pas me një lugë druri ose edhe me dorë e punoni brumin. Nëse doni mund ta bëni këtë proces edhe me makineri, por edhe me dorë brumi del shumë i mirë. Dhe kur shikoni që brumi e ka përthithur të gjithë vezën, në këtë moment tek brumi shtojmë vezën e dytë. E përsërisim të njëjtin proces derisa në fund fare të kemi shtuar të 4 vezët. Edhe në fund fare, brumi që do të përftoni është një brum jo shumë i fortë dhe as shumë i ujshëm, ka një trashësi mesatare të themi, siç e shikoni edhe në video. Mirë është ta punoni brumin sa më mirë dhe sa më shumë, që brumit mos vi era vezë. Kur mendoni që brumi është gati, tani e hedhim në një qese kuzhine
Nëse doni, mund të përdorni një nga ato majat që përdoret për dekorimin e tortave për t'i bërë tullumbat me formë. Tani në zjarr mesatar do të vendosim një tigan ku do të hedhim vaj të bollshëm. Pa u nxehur ende vaj, fillojmë t'i hedhim tullumbat siç e shikoni dhe në video, i prisni ato me gërshër ose me thik dhe më pas i lini tullumbat që të piqen në zjarr mesatar. Pasi hidhni tullumbat në vaj, ato mos i prekni, derisa të shikoni që tullumbat kanë filluar të ndryshojnë ngjyrë në pjesën e poshtme. Në këtë moment, me anë të një luge, mund t'i ktheni tullumbat në krahun tjetër dhe t'i ktheni dhe të rrotulloni disa herë derisa të shikoni që tullumbat kanë marrë ngjyrën që dëshironi. Mos i skuqni tullumbat në zjarr shumë të lartë, pasi ato do të skuqen shumë shpejt në pjesën e jashtme dhe brenda nuk do të piqen siç duhet. Nëse i skuqni tullumbat në zjarr mesatar, tullumbat do të piqen shumë mirë si brenda, ashtu edhe jashtë. Mirë është që tullumbat të marrin një ngjyrë të kuqe të lehtë, siç e shikoni edhe në video. Pasi tullumbat kanë marrë ngjyrën që dëshironi, tani i heqim nga vaji, duke u akulluar mirë vajin dhe më pas i kalojmë direkt tek sherbeti i ftohtë. Siç do e shikoni, gjatë kohës që sherbeti ka qenë duke u ftohur, është trashur akoma edhe më shumë. Pikërisht kjo është trashësia që duam kur hedhim tullumbat brenda në sherbet. Tullumbat do i lëm brenda në sherbet për 10 minuta. Gjatë kësaj kohe që tullumbat pushojnë në sherbet, ne e largojmë vajin nga zjarri në mënyrë që t'u lëmë kohë të mjaftueshme tullumbave që të rrinë brenda në sherbet, dhe që vaji të mos na digjet shumë. Kur kanë kaluar 10 minuta nga koha që kemi futur tullumbat në sherbet, i largojmë ato, u akullojmë mirë sherbetin dhe i hedhim në një tas ose në një pjatancë tjetër. Edhe tani do ta vendosim sërish tiganin me vaj në zjarr mesatar dhe do të fillojmë të hedhim tullumbat e tjera. Këtë proces do ta përsërisim njësoj derisa të përfundojmë të gjithë tullumbat. Nëse i skuqni ato në zjarr mesatar, tullumbat në këtë lloj forme do të bëhen njësoj si tullumbat në ëmbëltore ose në pastiqeri. Pasi nëse ato i skuqni në zjarr shumë të lartë, tullumbat kur t'i hidhni në sherbet do të bëhen qulle. Ndërsa nëse i skuqni në zjarr mesatar, kur t'i hidhni në sherbet, tullumbat nga jashtë do të ngelen pak si kërce dhe nga brenda do të mbushen me sherbet. Për ngjyrën që doni që tullumbat të kenë në fund, këtë e vendosni vetë se sa të kuqe ato i doni. Edhe tiganin e dytë me tullumba, i heqim nga vaji dhe i kalojmë në sherbet. I lëmë sërish për 10 minuta dhe ndërkohë vazhdojmë procesin derisa të përfundojmë të gjithë brumin e tullumbave. Në fund fare, të gjithë tullumbat që kemi përgatitur, pasi i kemi hequr nga sherbeti, i keni gati për t'i servirur. Ditë ju them një gjë që këto tullumba, sa më shumë që të rrinë, aq më të mira bëhen. Ju do ta shikoni edhe vetë në video se sa të mira duken tullumbat në momentin që ato i hap nga brenda. Është një recetë që nëse e ndiqni me detaje dhe përpikmërisi në video, nuk do të dështoni. Në fund fare do të përgatisni tullumba më të mira edhe se në ëmbëltore ose pastiqeri. Tullumbat janë një ndër ëmbëlsirat e mia të preferuara, të cilën mund ta përgatisni me çfarëdo lloj rasti në familje. Gjithashtu mund ta përgatisni tani edhe për iftar ose edhe për festën e Bajramit. Shpresoj shumë që të ketë pëlqyer si recetë, edhe nëse po, mos hezitoni ta ndani atë me miq dhe familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu më ndihmoni shumë nëse abonoheni në kanalin tim,
si dhe shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni se herë në kanal postohen recetat e reja. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Ju uroj të gjithëve muaj të mbar, agjërim të lehtë dhe të pranuar. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju begatoft të gjithëve.